I përjetshëm do të mbetet emri dhe zëri Bilbilit të Kosovës. Ka ndruar jetë Bilbili Kosovës në Xhmije Pagarusha. Presidenti Hashim Thaçi ka reaguar për vdekjen e Pagarushës duke vlerësuar si një humbje të madhe për kulturën dhe për artin ton kombëtar. Ky është edhe reagimi plot i presidentit Thaçi. Të pikulluar me vdekjen artistes së madhe në Xhmije Pagarushës, e cila me zërin e saj e përjetësoi muzikën shqipe, duke i dhënë vlera të përjetshme me të cilat krenohet krejt bota shqiptare. Ndarja nga jeta e Xhmije Pagarushës është një humbje madhe për kulturën dhe artin ton kombëtar. Zëri i saj karakteristik e shëndroi në një ikon të papërsëritshme, bazuar në dhuntit dhe talentin e saj të pakufishëm. I përjetshëm do të mbetet emri dhe zëri Bilbili të Kosovës.